Okej, okay, tharë vendosim të tre. Gjeni lista 2-1. Regull, ram dakord. Tani, ram dakord dhe fillu me shkrujt. Pa. Duke fillu, duke në shkrujt, ta për të shkaj qita dhe dhe lisi t'i pus. Pa. Shkrujt dhe lisi, u bok, aty fillu i problem, dhe vjen, okej, tha nuk do lisi. Tha vet, me gojnë e vet. Pa. Kaq, e shkrujtëm. Kur e shkrujtëm, ja bom treshe në fund, që t'ishin të tre. A, tha kështu po, tash jam dakord, tha. Vazhdon, mas kësaj, jam dakord, vazhdon pa kukuleja. Ti e bërëm, tha, mu, se ti po t'ishtë ashtu, vjen nga cjarëm, tha, pra ne ishte gjithë, jo, dhe dalë tu dhe i edhe ti, që të po t'ishtë e fisni, për shti e kishtë e fisni kri kjo, pra ne, se kjo është historia, a i zdojnë të qimë fillim. Se bosh e fjalë për i çift o dea, jo tani. Po bosh e fjalë për i çift, jo për një me dhe me çift. Se po tjetë për humor, e bëj unë me gazin. Romeo dhe Juliet, po tjetë për humor. Unë pyeta artën. Me qenë se arta ishte ajo që e sugjeroi. A pyet unë, a pyet atë? Pyet le ndjen ta artën. Pyet artën, ti pyet neve. Arta sugjeroi. Tani se unë nuk e sugjeroj vetë vetë. Nëse ti s'do. Por arta sugjeroi vetë do ta bëj unë me vetë. Arta sugjeroi vetën e vet. Po kë s'do. Për çata sugjerojmë? Ne kemi është thjesht për me vetën e vet. Ka zgjedhur dorën, ka pas qef ajo, se vetë dyshim dëshirën për ta pas qef. Po un vetë dyshim arsh doon qëllimin e kësaj tjetrës. Kaç? Po vetë spo gjykoj artë ti që ka dash me lutin rol. Ju kthe këtë edhe ju kthe. Po çak marti nisë Juli. Ha, ma rosi, si harron të detaj. Nisë, nuk ju kthe vetëm ajo, ju kthe edhe të tjerë. Po le mal. Ja, më sa i qëri që po e ka u mush so, po të rrë. Qa ke më nësë? Asë gjë kotë. 20 e redionë. Shë drejtë më kurën të da maj mirë me ty, drejtë më kurën të darë. Pas taj të fillëm. Skemi. Që ma caron, ma caron. Realisht ma caron. Prap më të shuron. Ti më the të dua, u të se thash ku. Më thash të dua, për hëtë. Të logikën e eglës, mos më ndo se kishte vetëm egla. Dhe gjo vatë në këtë. Logikën e eglës është egla pëse se lëllisit. Kush e kishte? Edhe një njëri tjetër. Që është kush? Nuk dua ta them, se nuk dua të bëjmë shumë. E pra, se pra ne përmend dujë, mos e kishte ti dhe egla. Nuk e kisha mendimëra. Nuk ka shumë si dea viri si do veproja. Nuk s'më prishet farasin dhe të rizia. Nuk kisha mendim, sepse ti e the këshu që... A, po t'ishtë e këshu dhe vëndan e hodhe që... Pse borni për atë dhe s'borni për këte. Re, mirit tonë, në e që kuat i thatë pëse latë shokus. Po sa shë njëjt e historit është më s'na përsi... Shok për shok është. Aha, mi. Po shok që është në lidhje me shok që është në lidhje dhe shok që është në lidhje me shok që s'ka lidhje me lidhje. Jo, nuk ka lidhje. Jo, nuk ka është, mos kime rak, nuk... është situatë... Nuk ka lidhje, dhe shimë... Qo se do mund vishë të gjosh, po që... Po thot që kush ishte kundra ose pro gjë. Se nuk janë njësoj, pa ajo bo me votime, ti dhe gjo... Shpati dhe njërës tjerë, gjo dha. E pa këtu këshu është, disë cili vjen momenti me ndonë për bytën e vetë, ta. Një pa prane është vraj, se ka një gjuk to. Kjo është historie, dhe në prane përmen aty dhe eglen, kur përmen aty, sepse unë vetëm ju dyja, ju kështë e gjutu ma thonë. Po të nga tronë një gjësë, unë nuk erda të thash për ilisin. Nuk më interesonë të fare, kësha zërë interes. Për principin. Nga mënyrë se që kuptova unë këshu. Pa ke kuptu ka... A mërve që ke kuptu ka vim të shi? Që e sjeru si do ata, apo du të me ta thonë egla? Hera 12, dubla 7, gjerimi 14. Po ta riprodhoj edhe herë historinë egla, më bështuj mu. Nuk e mba të riprodhoj edhe herë historinë. Nuk e mba në men. A jeri këtu asin, a njitë njërës i gjithë, se po më gjerit u ma bitë, më i vajza. Se ke pas 200 veta në avion, du t'i njofësh njërës i qështyrë. Nuk e mba në men. Qa bëmë shumë? Ska memorje fare, dhje, dhje se kanë kos S'man mënd. S'man mënd, se i bën momente dhe haron. Se i bën kot, më i bën kot, pra ne s'man mënd. Unë vuram dyshim, në debati me ju një Roza, o Roza. Këndon në debati parë që qau ajo, më në tha vetëm dy gjëra. I thash idiot dhe më tërgojt brek të mija këshu. Thash ti, kur unë pas e të gjemë prajmë që ngella, a kupton? Ngella dhe unë, s'po... Se ti se kështë duar që ishe jashtë. Aja më tha që... Por edhe më mra, pa vlas. S'mbaj mënë, s'unë pasaj të nesëm në... Si s'më tërgojnë ti, më nëzje mu blof, a kupton që gjërës? S'mbaj mënë të mua. Ta që këtë kërën të shqipë, oja s'mban mën, të sa bërë se kur s'mban mën. S'mban mën, s'mban. Ose bërë se kur s'mban, në, më tjetë edhe bërë se kur s'mban. Nuk e ka të vete, nuk i buron. Se po t'i buroj ta mën e mën me në historin në robi.
Kurse ku e ka kështu hajde, se ma me se e ka të njështë. Nuk besoj se ka sesu dhe gjërat të tjera që... Ose s'ma, nëse kënë si ku s'ma, në ka ta teknik vetë në... Këte e shumë gjërë shumë batuta të mbanë, shumë batuta të mbanë, shumë batuta të mbanë. Nuk ka së vishë më të mbaj mënë, sepse a du të isë në mëndë. Në nesën pas ta jam, bas në gjërë tjetër, aty më thamë jo që... Shumë në qëtësi, në darkë, dhe ka vanë në barë, si bërë kreshë. Dhe sa që staja... Unë që të themi my man, fjallët që më thot tjetëri, my man e argimin tim që pësëm ka ardhë, fjallët e mi e faktën. Si, a kupton? Mëse... Në di. Unë atë natë u friksova dhe neti tre orë në dhëmë të rëtimeve... Po, the, the, mëse ka ndonë me një dhëmë. Po, e shifshëm. Derën, se e shof derën e dhëmë të rëtimeve nga krevatë. Jo, trema se thash, du minon në gjopë për i premje, se thash... Po njërë njërëzimi fund, gjithë së krasë. Po pra po, po tjera. E thë që kanë mora kanë qumë në event, është një gjemë, tre orë, dhe që neti shumë. E ishë bërë shkreva. Po, po, po.